Mirë se erdhet në pjesën e studios së Hapur, në kanalet 3 të RTK-s. Sot do të analizojmë rrjedhën dhe diskursin që do të marrin zhvillimet pas votimit në rreth të parë të projektligjeve për Forcën e Sigurisë së Kosovës, Ministrinë e Mbrojtjes dhe shërbimin në këtë forcë. Do të mundohemi të japim shpjegime për rolin e rëndësinë e FSK-s në ndërrimin e misionit të saj tani tutje edhe de jure në ushtri. Do të shpalosim se çka përfshin ligjet, armatimin që do ta ketë kjo forcë dhe çfarë roli do të ketë për Kosovën dhe sovranitetin e shtetit, por dhe roli i forcës në rajon dhe më gjerë. Si dhe nuk do të lëm pa e cekur edhe partneritetin me aleancën më të fuqishme ushtarake në botë, NATO-n. Me mua në studio është Avni Islami, ekspert i sigurisë. Mirë se erdhët, zot Islami. Mirë se vjej. Atëherë, zot Islami, po filloj me një herë. 3 projektligje që kanë të bëjnë me FSK, Ministrinë e Mbrojtjes, shërbimin e FSK u votuan me 100 vota nga të gjithë deputetët në Parlamentin e Kosovës. Çka na pret tani? Si do të rrjedhin gjërat në ndërrimin e misionit të FSK-s? Fillimisht pas votimit të këtyre 3 projektligjeve, uroj deputetët për guximin dhe unitetin të cilët paraqiten dje në Kuvendin e Kosovës, dhe ky është një lajm i mirë, nga që këto 3 projektligje i hapën në rrugën drejt finalizimit, drejt formësimit të plotë të forcave të armatosura të Republikës Kosovës. Kjo është një lajm i mirë, nga se me këto 3 ligje forcat e sigurisë të Kosovës mbeshet me forcën e ligjit, nga që me ndryshimet e bëra në këto 3 projektligje, forca e sigurisë së Kosovës merr karakterin e ushtrisë së Kosovës, e cila përmes këtyre 3 ligjeve dhe shkrimit të neneve të caktuara merr kompetenca tamam si ushtri e cila mbron sovranitetin dhe integritetin e vendit. Të flasim pak pas këtyre 3 ligjeve, domethënë vinë pikërisht në 10 vjetorin e pavarësisë, 19 vjet pas luftës, dhe është bërë një sakrificë e madhe për të ardhur deri te kjo. Çfarë roli do të ketë forca e sigurisë duke marrë parasysh ligjet? Nuk do të jemi më importues të sigurisë, por do të jemi. Duhet të thënë se deri këtu ku ka arrit forca e sigurisë së Kosovës është një rrogtim jo dhe i lehtë. Pra, në fillet e saj prej ushtrisë lirimtare të Kosovës, trupa e mbrojtjes së Kosovës dhe forca e sigurisë së Kosovës, tash me miratimin e këtyre 3 projektligjeve, pra forca e sigurisë së Kosovës tamam merr kompetencat e plota, ku edhe specifikohen në nenet të caktuara se ajo ka të drejtën ekskluzive që shtrihet në tërë territorin e Kosovës, pra në çdo cep të Kosovës, e cila duhet që forca e sigurisë së Kosovës ta mbrojë sovranitetin dhe integritetin territorial të vendit. Kjo ka rëndësi të veçantë, e sidomos pra me shtimin e kompetencave, ku deri më tani forca e sigurisë së Kosovës nuk e kishte karakterin e plot luftarak, edhe pse në vazhdimsi e potencova se është një rrugtim i gjatë i saj deri këtu, tashmë ajo vetëm është e përgatitur që përveç që do të ruaj sovranitetin dhe integritetin e vendit, forca e sigurisë së Kosovës do të jetë prodhues i paqes dhe i sigurisë, jo vetëm në Kosovë, po edhe në rajon dhe më gjerë. Pikërisht, të flasim pak, ftoj regjin që ta ndjekim një kronik për ligjet që janë miratuar të përgatitur nga kolegu Arton Mulliqi, të shohim një herë se çka përfshin këto. Pozitë e opozitë u bashkuan në Kuvendin e Kosovës për të votuar 3 projektligjet që kanë të bëjnë me shëndrimin e FSK-s në ushtri të Kosovës. Me vota unanime nga deputetët shqiptar dhe komunitetet jo serbe, legislativi i vendit i dha dritën e gjelbër pakos së projektligjeve të cilat avancojnë rolin e forcës së sigurisë së Kosovës në forcë të armatosur. Me këtë rast, kryeministri Ramush Haradinaj ka falënderuar të gjitha grupet parlamentare, të cilat në parim kanë mbështetur pakon e projektligjeve për FSK-n. Siguroj që një Kosovë sigurt, gjithë kanë arsye më u nditë sigurt, edhe komunitetet, gjitha komunitetet, pra kjo është vërtet një punë që bëhet për gjithë qytetarët e vendit, sa i përket funksioneve të forcës sigurisë, të 3 ligjet e kanë një detyrë, pra një funksion, është mbrojtja e integritetit
territorial të Republikës së Kosovës, mbrojtja e qytetarëve dhe komuniteteve të Republikës së Kosovës, pra dhe komuniteteve, mbrojtja ushtarake civile dhe pjesëmarrja në operacionet ndërkombëtare. Ndërkohë, grupet parlamentare kanë shprehur të gjitha qëndrimet pro miratimit të kësaj pakoje të ligjeve, derisa kanë thënë se vërejtjet e tyre do t'i japin gjatë punës nëpër komisione. Kur ne kërkojmë mandat të ri për forcën e sigurisë Kosovës për ta bërë ushtrit mirëfillt, ne nuk kërkojmë gjë më shumë se sa që kanë fëqinjet tanë. Shtetësia dhe pavarësia e Kosovës, integriteti dhe sovraniteti i saj, asnjëherë nuk mund të jetë plota dhe funksionale pa një ushtrit mirëfillt dhe moderne. Përnjashtë të Partisë Demokratike të Kosovës në etapat ndryshme kohore kanë kontribu prej formimit të QK-së deri te transformimet tjera. Kështu që nuk ka nevojë për ndaj retorik rahaxhokse, mirë po na do t'japim kontributin ton gjatë leximit dytë të këtij ligji. Deklarojmë që të trija ligjet për FSK-n ne i mbështesim dhe kemi mbështetur gjithmonë, qoftë në 2014 ndryshimet kushtetuese, qoftë në 2017 nismat ligjore që kanë qenë nga zyra e presidencës, qoftë edhe sot të sponsorizuar nga qeveria. Bërja e ushtrisë me ndryshime kushtetuese ishte një rast i humbur për shkak të inateve politike, ndërsa tani me ligj është një mundësi e dytë edhe pse nuk mund t'i thuhet ushtrie mirëfillt. Sidoqoftë, Forca e Sigurisë së Kosovës me legjislacionin e ri do të merr rolin e ruajtjes së integritetit territorial të vendit, qytetarëve, pronës dhe interesave të Republikës së Kosovës. Është meritori gjithë populli i Kosovës që kemi 3 projektligjet e transformimit të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe normalisht që kjo përkrahet nga grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe që në leximin e dytë do t'japim kontributin ton. Sot Kuvendi i Kosovës po bën edhe një hap përpara drejt forcimit të shtetit Kosovës, duke miratuar 3 ligje që përbëjnë bërthomën e një shtetit dhe bërthoma një shtetit është siguria e vendit. Të vetmit që kanë kundërshtuar kanë qenë grupi parlamentar i listës serbe. Pas kundërshtimit, ata kanë lëshuar seancën e kuvendit. Ndërkohë, Kuvendi i Kosovës ka vazhduar punën me ratifikimin e disa marrëveshjeve ndërkombëtare. Jemi kthyer në studio dhe do të vazhdojmë të diskutojmë ende për forcën e sigurisë. Tani do të lidhemi me kolegun tonë Driton Ramadani, i cili gjendet në komandën e doktrinës dhe trajnimit. Atje Driton Ramadani do të zhvillojë intervistë me të ftuarin e tij për atëherë regjia mobil media se linja u ndërprej. Vazhdojmë pastaj. Atëherë zoti Islami e pam edhe kuvendi se si e bëri votimin. Në fakt ne kërkuam një tjetër për projektligjet, por ne e cekëm që shumica e deputetëve votuan përveç listës serbe që ishin kundër kategorikisht e lëshuan sallën. Por tash flasim pak më shumë për e diskutuam edhe atë, a do të reflektohet kjo në buxhet në kuadër të ligjeve dhe pjesën e armatimit që do të përfshi? Para se të përgjigjem në pyetjet tuaj, mendoj se për shikuesit e juaj është e rëndësishme të ceket se këto 3 projektligje të cilat i dhanë kompetencë Forcës së Sigurisë së Kosovës, ishte momenti i fundit për shkak se edhe bashkia ndërkombëtare, por edhe vetë eksponentët në Kosovë ishin të interesuar që transformimi i FSK-s në Forcat Armatosura të Kosovës të bëhej përmes ndryshimeve kushtetuese. Edhe këtë duhet ta ndërlidhi se pse dje deputetët e listës sërbska nuk ishin prezent, pra lëshuan sallën dhe nuk duan ata që ta votojnë këto 3 projektligje. Pra është e rëndësishme të ceket se institucionet e Republikës së Kosovës ishin të shtrënguara apo nuk patën zgjidhje tjetër përveç këtyre ndryshimeve kushtetuese, për shkak se në Kushtetutën e Republikës së Kosovës parashqihet që për ndryshimet të amendamenteve duan që 2 të tretat e minoriteteve, kështu që ishte e pamundur edhe vetë bashkia ndërkombëtare, pra që një vit e tutje është bindur se përmes ndryshimeve kushtetuese ishte e pamundur që Forca e Sigurisë të Kosovës të transformohej në Forcat Armatosura të Kosovës, e që edhe vetë bashkia ndërkombëtare është bindur që një forcë e trajnuar mirë, jo vetëm që është e aftë që të arruajë paqen dhe sigurinë në tërë Republikën e Kosovës,
por tjetë edhe prodhuesi paqe dhe sigurisë në rajon dhe me gjerë. Pikrisht kemi edhe mbështetje të fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes sekretarit të shtetit, por edhe sekretarit BE-s, të cilët kanë thënë kategorikisht dhe kanë qenë shumë deklarativ që nuk është asgjë e keqe po të ketë Kosova ushtrinë e saj. Vërtet, pas kthimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kryeministit Haradinaj, ishte një ndër lajmet më të mira që kemi marrë, ku deklarua se Ministria e Mbrojtjes, pra Ministri i Mbrojtjes së SHBA-ve, ka dhënë dritën e gjelbërt që të transformohet FSK-ja ose të jepen kompetenca shteta aman si ushtri ashtu çfarë duhet të jetë. Dhe kjo ndërlidhet edhe me pyetjen tuaj se a paraqet problem buxheti i Kosovës. Unë mendoj se buxheti për forcën e sigurisë Kosovës nuk do duhej të ishte problem për shkak se ne këtu e kemi NATO-n në territorin e Kosovës dhe duke ditë që Forca e Sigurisë Kosovës vazhdimisht ka punuar në partneritet. Do të flasim për buxhetin, tani do të lidhemi me kolegun drejtor Ramadani, i cili gjendet në komandën e doktrinës dhe stërvitjes në Jezesh të Ferizajt. Përshëndetje drejton dhe linja për ty bashkë me mysafirin tënd. Po, përshëndetje, jemi në kazermën Skënderbeu këtu në Ferizaj, gjithsesi në komandën e doktrinës dhe të stërvitjes së FSK-s. Pra, si që u tha dhe dje, është dhënë drita jeshile që FSK-ja të jetë tani ushtri e Kosovës. Lidhur me këtë temë do të bisedojmë me zëvendës komandantin e KDS-së këtu në Ferizaj, kolonel Mehmet Ladrosin. Kolonel, përshëndetje, mirëmëngjesi dhe urime së pari për këtë vendim që është marrur. Përshëndetje, mirëmëngjesi gjithë, faleminderit për urimin. Atëherë, si është ndjenja që tani do të keni një mision të ri nga FSK-ja, do të jeni ushtri? Po, jo është një ditë e veçantë, duke po të parasysh një pritje në pjesëtarët të FSK-s, por një ndryshim të ri misioni, e cila të na mundsoj që ne të jemi edhe me të motivuar të vazhduar me detyrat tona tani tutje. A ka kapacitet të mjaftueshëm do të thotë për të vazhduar tutje? Po, këtë se ka kapacitetet të mjaftueshme në zhvillimin e kësaj force, po do t'i ketë. Dhe do të thotë aktualisht cilat janë aktivitetet që zhvillohen dhe cili është misioni i KDS-s? Misioni i Komandës Doktrinës dhe Stërvitjes është edukimi, trajnimi dhe stërvitja gjithë pjesëtarëve të FSK-s për të qenë më profesional dhe kryen e detyrat të tyre në vendet e caktuara. Dihet se ju keni një bashkëpunim dhe bëni trajnime të ndryshme edhe me pjesëtarët e tjerë të ushtrisë të forcave të NATO-s që janë këtu në Kosovë, posaçërisht me ushtrinë amerikane. Do të thotë si është ky bashkëpunim dhe cilat janë aktivitetet që zhvilloni? Po, ne kemi bashkëpunim me shumë partnerë ndërkombëtar, sidomos me partnerin tonë strategjik, ushtrinë e SHBA-s, e cila vazhdimisht na ndihmon në përpjekjet tona për të arritur dhe kryer detyrat tona siç është më së miri. Kolonel, shpesh ju kemi parë në trajnime të ndryshme ku kanë qenë edhe ushtarët e FSK-s dhe ushtarët e vendeve të tjera, do të thotë që zhvillimi i tyre është shumë më i madh. Mirë, po megjithatë ushtarët kanë dalur shumë më të mirë se këtyre vendeve. Është e vërtetë që pjesëtarët tonë kanë treguar performancë dhe suksese në çdo vend të botës ku kanë shkuar kryer trajnimet të cilat kanë qenë si në SHBA, Turqi, Gjermani dhe çdo vend tjetër, Britani, po se fundi mund ta përmendni edhe kanë bërë patrollën, e cila zuri vendin e tretë në 135 ekipe ndërkombëtare që ishin atje. Besojmë se numri i ushtarëve do të rritet, do thotë keni kapacitet për të pranuar që do të arrijnë për të bërë ushtri e vërtet. Po, këtë se ka kapacitete dhe për pjesëtarët e cilët do të rritet numri i tyre, sepse ka të gjitha programet e rishikuara dhe hartuara për të stërvitur gjithë pjesëtarët e FSK-s. Kolonel, cila do të ishte porosia juaj? Porosia jonë do të jetë që pjesëtarët të gjithë ata të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e Forcës së Sigurisë së Kosovës kanë mundësi dhe kanë kapacitete FSK-ja të pranojnë dhe të zhvillojnë arsimoj dhe edukoj për të qenë ushtarë të Kosovës. Kolonel, nëse nuk keni për të shtruar diçka tjetër, unë ju falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim. Faleminderit edhe për juve, po mos harrojmë se sakrifica ka mas me këtij populli dëshmor, invalidë dhe veteranë, pjesëtarët të MK-s dhe FSK-s, po të gjithë aktorëve të tjerë ndërkombëtar në ngritjen e zhvillimit të kësaj force, që mund t'i falenderojmë, janë pjesë e kësaj të arriture.
Faleminderit shumë kolonel dhe suksese. Faleminderit. Studio, linja për ju. Drejton, të lutem nëse po dëgjohemi, nuk e di a arritet t'ja bësh pyetjen kolonelit se si e pritën ditën e sot me ata, fillimin e punës sot. Ne e pam drejt për drejt intonimin e himnit shtetror, e pam raportimin që u bë kolonelit nga vartësit e tij dhe dëshirojmë ta dim emocionalisht ata si e kanë pritur lajmin për miratimin e ligjit. Po, kolonel, është pyetja nga studio, si e keni pritur, do thotë është dita e parë nga vendimi që është marrur dje nga Kovendi i Kosovës dhe pamë intonimin e himnit, po si është pritur emocionalisht nga ju, po edhe nga pjesëtarët tjerë të Forcës së Sigurisë së Kosovës? është pritur në mënyrën më të gëzueshme, sepse përpjekja është konfirmimi i përpjekjeve tona për të arritur në ndryshimin e misionit për të pranuar detyrën e mbrojtjes dhe sigurisë të vendit. Faleminderit shumë, kolonel. Arbresh? Drejton, faleminderit e ty dhe kolonel Ladrocit për intervistën dhe për informata që i sollet për ne sot dhe për atmosferën në mëngjes në lajmet orës 8 që e sollet nga fillimi i punës dhe intonimin e himnit shtetror dhe gjithë ceremonisë që shkoi deri tani. Faleminderit, drejton. Atëherë ne po vazhdojmë mi thyen në studio dhe të vazhdojmë të diskutojmë, e pam edhe intervistën, por të njoftojmë shikuesit se jemi duke shkuar live edhe në faqen e Facebookut RTKLive dhe nga aty kemi edhe pyetje. Është një pyetje nga Shpëtim Berisa që i thot a duhet të jetë shërbim ushtarak i detyrshëm apo vullnetar? Si është me ligjin? Sipas ligjit tashmë atë Forcës së Sigurisë së Kosovës, që ka kaluar, që nga djesa tash sot mund të flasim për ligj. Dhe me qenë këto 3 projektligje është para parë që Forca e Sigurisë së Kosovës të ketë 5.000 trupa profesionale dhe 3.000 rezervë. Sa i përket pyetjes tuaj se a duhet të jetë vullnetar, po i detyrueshëm, sipas ligjit është vullnetar dhe të gjithë ata të cilët janë të interesuar i ushtrohen testeve fizike dhe psiqike dhe janë komisionet e posaçme të cilat vlerësojnë se cilët kandidat mund të kalojnë kadet në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Por që unë mendoj që në të ardhmen gradualisht të organizohet FSK-ja edhe pse jo edhe në vendet më të zhvilluara siç është Zvicra dhe të tjera, shërbimin ushtarak e kanë të obliguar në një periudhë caktuar dhe çdo i ri dhe e re e qytetar të Republikës Kosovës të trajnohen në forcat e armatosura të Kosovës, por dhe pra që të bëhet të obligueshme të ardhmen. Mirë po për momentin është kështu si është dhe Forca e Sigurisë së Kosovës do të ketë 5.000 trupa aktiv profesional dhe 3.000 rezervë. Edhe një pyetje kemi nga një shikues, thot Fadil Mehmeti, thot a pritin që do të ketë telashe sepse duhen ndryshime kushtetuese për të formuar ushtria kur dihet se deputetët serb dhe lista serbe nuk e kanë votuar dhe kanë lëshuar seancën dhe janë shprehur se nuk do ta votojnë, nuk do të votojnë ndryshimet kushtetuese, por do të shkohet vetëm me procedim të ligjeve, cilat do të kalojnë që nga viti 2014 ka pas tentativa, tendenca që përmes ndryshimeve kushtetuese të bëhet transformimi i Forcës së Sigurisë së Kosovës në forcat armatosura të Kosovës, por që është e pamundur për shkak të kushtetutës, e cila parasheh se përveç 2/3 numrit të përgjithshëm të deputetëve shqiptar dhe të tjerë, është e parapartë se 2/3 të minoriteteve ta votojnë. Të votojnë ndryshimin kushtetuese dhe kjo u po që ishte e pamundur. Pra, jo vetëm institucionet e Kosovës, por edhe bashkësia ndërkombëtare është bindur se për shkak të ndërhyrjes të vazhdueshme të politikës së Serbisë përmes listës serbska, nuk u pa që do të bëhen do të ta voton ndryshimet kushtetuese lista serbska dhe kësaj u posi vetëm alternativë, pra që nga viti i kaluar kur presidenti tha që kishte ndërmarrë një iniciativë të tillë që të bëhen ndryshime përmes ligjeve, të bëhen ndryshime ligjore dhe Forca e Sigurisë së Kosovës të merr karakter ushtarak, tashmë çfarë e ka me këto 3 ndryshime të projektligje, do të thotë që është e pamundur për momentin, nga që lista serbska në mënyrë kategorike ka refuzuar. Duhet presim një pjesë të historisë më të vërtetshme. Pra duhet presim në këtë 10 vjetorin tash, në 10 vitet e ardhshme, kur edhe pritet që Forca e Sigurisë së Kosovës të
marrë disa veprime, me që tash është nënveshur me ligjin, e pastaj që të bindet edhe lista sërbska, edhe vendet e rajonit, edhe bashkia ndërkombëtare, edhe vetë Serbia duhet të bindet që Forca e Sigurisë Kosovës është forcë mbrojtëse, pra ka karakter defanziv edhe asesi nuk ka karakter ofensiv, dhe që do të bindet të gjithë që Forca e Sigurisë Kosovës do të prodhoj paqe dhe sigurinë në Kosovë, dhe se kjo forcë është e të gjithë atyre që jetojnë në brenda territorit të Republikës Kosovës, pra është edhe e serbëve të cilët jetojnë në shtetin e Kosovës, ata duhet të ndihen mirë. Pikërisht, zoti Slavi, duat të hymë në një temë tjetër, të flasim për një temë tjetër, tema do të mbetet për ushtrinë e Kosovës, por flasim për rrugën deri tek bërja e Kosovës me ushtri ka një historik të gjatë. Ftoj regjin që ta lëshojmë kronikën e Arton Bulliqit, historike i bërjes së ushtrisë. Në kohën kur ishin bërë këto gjirime, rrallë kush e kishte menduar se do të vinte koha kur Kosova do të bëhej me ushtri. Mira djemë dhe vajzat të Kosovës, por edhe të tjerë të ardhur nga diaspora e viset të tjera shqiptare, kishin veshur uniformën e ushtrisë lirimtare të Kosovës në luftën për liri, uniformë të cilën e bartën deri në ditën e çlirimit. E pas përfundimit të luftës në bazë të marrëveshjes së qeverisë së përkohshme të Kosovës me përfaqësuesit e Bashkisë Ndërkombëtare në Kosovë, bazuar edhe në marrëveshjen e Kumanovës dhe atë të Rambujës, ndodhi edhe çmilitarizimi i UÇK-s. Me këtë marrëveshje ishte paraparë të bëhej edhe transformimi i UÇK-s në trupat e mbrojtjes së Kosovës, proces ky që nisi në vitin 1999 dhe përfundoi në vitin 2000. Komandanti i parë i TMK-s u emërua general-lejtnant Agim Qeku. Sipas marrëveshjes, detyrat dhe të drejtat e TMK-s ishin veprimi për ndalimin dhe zvogëlimin e dëmeve nga katastrofat natyrore dhe aksidentet, ofrimi ndihmës në zona të rrezikuara, ndihma në pastrimin e fushave të minuara dhe ndihma për rindërtimin dhe komunitetet. TMK-ja përfaqësonte të gjithë qytetarët e Kosovës, si e tillë TMK numëronte pjesëtarë të komuniteteve jo shqiptare, si dhe bashkëpunonte me të gjitha komunitetet në terren. Këto detyra e përgjegjësi pjesëtarët e TMK-s i kryen për 10 vjet, derisa në vitin 2009 erdhi koha për hapin tjetër, atë të transformimit të FSK-s në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Më 2 shkurt të vitit 2007, i dërguari special për statusin e Kosovës, Marti Atisari, dorëzoi propozimin e tij në Prishtinë dhe Beograd, standardet për Kosovën, në të cilën parashihej edhe shpërbërja e TMK-s dhe krijimi i një force të re. Bazuar në këtë plan, me 21 janar të vitit 2009, TMK u shua dhe një vit pas shpalljes së pavarësisë, Kosova krijoi forcën e saj të sigurisë. Me këtë vendim parashihej që FSK të përbëhej nga 4000 ushtar aktiv dhe 2500 rezervë. Gjatë tërë kësaj kohe, FSK kishte punuar shumë me KFOR-in dhe aleatet e saj që pjesëtarët e saj të trajnohen e edukohen ushtarakisht në vendet të ndryshme të botës, kryesisht në Amerikë, duke krijuar kështu imazhin e një ushtrie të vërtetë. Më 4 mars të vitit 2014, qeveria e Kosovës mori vendimin që të formohen forcat armatosura të Kosovës si ushtri e Kosovës, e cila parashihej që t'i arrijë kapacitetet që mund të sigurojë integritetin e Kosovës në një periudhë tranzicioni prej 10 vjetësh, por që për arsye të ndryshme kjo nuk ndodhi. Në bazë të planit të Atisarit, me të cilin edhe ishte shpallur pavarësia e Kosovës për ndryshimin e misionit të FSK-s, ishte e nevojshme që të amandamentohej edhe kushtetuta e vendit, por kjo ishte e vështirë të bëhej proceduralisht, pasi që për këtë nevojitej edhe vota e deputetëve të pakicës serbe. Pas kundërshtimeve të vazhdueshme të përfaqësuesve politik të serbëve të Kosovës, kryesisht të dirigjuar nga Beogradi zyrtar, i cili e konsideron ende ushtrinë e Kosovës si kërcënim për rajonin, institucionet e Kosovës nisën ta përmendin mundësinë e ndryshimit të misionit të FSK-s përmes ndryshimit të ligjit. Propozimi i parë për këtë erdhi nga presidenti Hashim Thaçi, i cili hasi në kundërshtime të ashpra të përfaqësuesve ndërkombëtar në Kosovë, të cilët ishin kategorik kundër kësaj ideje të presidentit. Ata madje kërcënonin se në këtë mënyrë Kosova po rrezikonte krejt atë që ishte arritur deri tani rreth krijimit të ushtrisë.
Gjërat ndryshuan pas asamblesë së përgjithshme të OKB-s dhe vizitës së delegacionit të Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur qeveria e Kosovës procedoi në kuvend 3 projektligjet që lidhen me transformimin e FSK-s në Ushtritë e Kosovës. Kosova e ka bekimin e Amerikës, Departamentin Mbrojtjes për Ushtrinë e Kosovës. Ky ndoshta është lajmi më i mirë që sjellim prej Amerikës kësaj herë. Tash që Amerika dha bekimin, procesi i bërjes së Kosovës me ushtri nisi, pasi që kuvendi sot miratoi 3 projektligje, të cilat shtojnë kompetencat kësaj force. Ligjin për Ministrinë e Mbrojtjes, atë për FSK-n dhe për shërbim në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Procesi i kompletimit të ushtrisë së Kosovës, e cila do të ketë 8.000 pjesëtar, 5.000 aktiv dhe 3.000 rezerv, të cilët do të jenë të pajisur me armë në përputhje me nevojën dhe kërkesat e FSK-s, do të zgjas 10 vjet. Atëherë jemi kthyer në studio dhe pam kronikën për sakrificën që është bërë dhe rrugtimin e gjatë që është bërë për të arritur deri te ky moment për aprovimin e ligjeve për Ushtrinë e Kosovës. Atëherë zot Islami, kush do duhet ishte në pjesën e rezervistëve? Të flasim pak se ka pas një sakrificë të madhe për këtë çështje. Pyetje shumë e vën, me që Forca e Sigurisë së Kosovës parashet që të ketë 5.000 trupa aktive dhe 3.000 rezerv, mendoj se në forcën e rezerv do të ishte e udhës që të gjitha ata të cilët e kanë përjetuar luftën, pra të gjitha pjesëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët janë aktiv, qoftë në grada, qoftë si ushtarë thjesht, ata do të ishte mirë që të ishin në forcën në rezervë, sepse ata do ta bartin edhe barrën kryesore në rast se seriozisht ka ndryshime në gjeopolitikë dhe në geostrategjikë dhe mund të vi deri në ndonjë sulm eventual dhe të cënohet sovraniteti dhe integriteti territorial i vendit, ata e kanë përvojën luftarake dhe kësaj do duhet që Forca e Sigurisë të Kosovës, pra pjesa rezervë të bëhen nga ish ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët në ditët më të vështira ditën se ta mbrojnë vendin dhe ditën se të luftojnë kundër armikut. Zoti Islami, ne duke shkuar live edhe në faqen zyrtare të Facebookut, RTKLive, ku shikuesit janë duke na ndjekur dhe janë duke bërë pyetje, kemi edhe një pyetje se thot cilat mosha, por sipas ligjit nuk e dim specifikisht cilat mosha e kap me qenë rezervist. Pastaj një pyetje tjetër vjen nga Shpëtim Berisha, thot Austria, një shtet i Bashkimit Evropian, thot shërbimin ushtarak e ka të obligueshëm. E pse Kosova jo, sepse nuk është e paraparë me ligj, thatë edhe ju. Dhe një pyetje tjetër nga Bexhet, ai thotë Kosova a ka pilot ushtarak? Pilot ose njësinë e Po shkojmë nga pyetja e fundit, Kosova ka pilot ushtarak, të cilët kanë kryer të gjitha ato detyrimet e veta, pra janë të trajnuar, ka pilot ushtarak, ka edhe për helikopter, pra Forca e Sigurisë së Kosovës i ka të gjitha kapacitetet burime njerëzore, vetëm se tash duhet që të specifikohen se ku dhe si do të sistemohen ata ushtarak dhe natyrisht që duhet që në të ardhmen të armatosen, pra të shtrohen kërkesat. Ne me që kemi një partneritet jashtëzakonshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe dihet që SBA është një ndër donatorët kryesor për Forcën e Sigurisë së Kosovës. Unë edhe njëherë po ripotencoj se kam parë që në mediat elektronike, pra në mediat publike, shpesh flitet se a ka buxhet. Pikërisht aty desha të dalë. A ka buxhet? Kanë kaluar në rrezim dytë pritet të kalojë në nëntor. Çfarë impakti do të ketë kjo për buxhetin? Ne e diskutuam, është diskutuar disa herë, absolutisht se sa përket Forcës së Sigurisë së Kosovës, buxheti nuk do duhet të ishte i problem, sepse një ndër donatorët kryesorë e refleksova pak më parë se janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kosova me një forcë prej 5.000 ushtarësh aktiv me një donacion të vogël nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kompletohej sistemi i armatimit të saj dhe nuk do të paraqiste problem sa i përket armatimit të kësaj force. Dhe një pyetje të cilën e kishte bërë ishte pyetja e dytë, cila është ajo edhe një herë? Shërbim ushtarak të obligueshëm si Austria ose Zvicra që përmend. Nuk është vetëm Austria, po është edhe Zvicra dhe ka shumë vende të zhvilluara demokratike të cilat shërbimin ushtarak e kanë të obligueshëm. Kjo është varësisht prej shtetit se si e rregullon këtë çështje dhe mendoj se për momentin qeveria e Kosovës duhet mendoj, sepse duhet seriozisht duhet një organizim bukur i mirë dhe thjesht duhet që të ketë një organizim dhe një buxhet që gjithë
ky i ri i cili gjen në Kosovë kur dihet mosha mesatare tek ne është 21 vjet, eventualisht 22, dhe do duhet një angazhim edhe i oficerëve dhe një angazhim i përgjithshëm dhe një buxhet jo dhe i vogël për angazhimin e këtyre trive që të ketë një shërbim ushtarak. Mendoj se këtu me që është edhe jenë edhe forcat e NATO-s, pra KFOR-i, tash edhe FSK-ja, mendoj se nuk është e nevojshme për momentin që shërbimi ushtarak të jetë i detyrueshëm për trinë. Por që në të ardhmen mendoj se do të mendohet në këtë drejtim pse mos të stërvitin dhe të gjithë të rinj të cilët i kemi të jenë të aftë që në të ardhmen ta mbrojnë vendin. Patjetër kemi një pyetje mjaft interesante, janë të krandjekur shikuesit dhe po bëjmë pyetje. Behar Vuka thot, ushtria a do të ketë shtrirje edhe në veri të Kosovës? Pikërisht këtu është edhe rëndësia e këtyre ndryshimit të tri projektligje, për shkak se në këto ligje tashme të cilat kanë kaluar në leximin e parë të kuvendit, forcat e sigurisë të Kosovës e kanë të drejtën që ta shtrinë autoritetin e vet në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Pra cep më cep, çdo pllomb të Kosovës, ushtari i forcës së sigurisë të Kosovës do të jetë aty. Dhe kjo po se ka edhe përkrahjen e bashkisë ndërkombëtare, edhe të NATO-s, edhe të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Pikërisht, të flasim pak për raportet, sepse është edhe një pyetje tjetër nga Fadel Mehmeti, thotë, a ka indikacione se brenda këtij 10 vjetori pritet që Kosova të antarësohet në NATO? Pyetjet janë mjaft interesante, këtu desha të dalë dhonë, por raportet për NATO si do të kemi, çka mund të presim, sepse është thënë nga një zyrtar i NATO se marrëdhëniet me FSK-n pas ndrimit të misionit do të rishikohen këto raporte. Sigurisht që pas marrjes së kompetencave shtesë nga ana e forcës së sigurisë së Kosovës, tashmë raportet midis NATO-s dhe forcës së sigurisë së Kosovës besoj se do të avancohen edhe më tutje, nga se presja në të ardhmen sipas rezolutës në 244 KFOR-i është i mandatuar që ta mbrojë sovranitetin dhe integritetin territorial të vendit. Dhe në presë që në të ardhmen, në këto 10 vitet, KFOR-i do të filloj bashkëpunimin edhe më të thellë me forcat e sigurisë të Kosovës dhe mbrojtjen dhe sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës do ta bëjnë bashkarisht. Pra ushtarët e KFOR-it dhe ushtarët e forcës së sigurisë të Kosovës pas një periudhe të caktuar, pas marrjes së armatimit dhe logjistikës nevojshme, bashkarisht do të jenë në mbrojtjen e sovranitetit dhe integritetin territorial të Kosovës. Ja thamë edhe më parë se forca e sigurisë të Kosovës tashmë nuk do të jetë thjesht forcë e cila do të luante rolin e fatkeqësive të ndryshme, tash ka mision ushtarak dhe përveç mbrojtjes dhe sovranitetit dhe integritetit territorial të vendit, do të jetë forcë prodhuese jo vetëm në Kosovë, në rajon por edhe më gjerë. Do të ofrojë forcë stabiliteti, ndoshta për rajon më gjerë. A do të mund të presim gjatë kësaj dekade që të përgatitemi të antarësohemi në NATO? Rruga e antarësimit në NATO është një rrugë e gjatë, por që duke u nisur nga ajo se forca e sigurisë së Kosovës vazhdimisht ka qenë dhe është në partneritet të plotë me NATO-n, pra KFOR-in në Kosovë dhe me aleatin e përjetshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë mendoj se i duhet vetëm një vendim politik e që FSK-ja të jetë pjesë e NATO-s, për shkak se edhe më parë, po edhe tani forcat e sigurisë së Kosovës së bashku me pjesëtarët e NATO-s kanë kryer trajnimet e nevojshme dhe plotëson gjitha kushtet që të jemi pjesë e NATO-s. Zoti Islami, jemi nga fundi, jemi në minutat e fundit, nëse nuk e diçka për të shtuar që vetëm pa diskutuar disa çështje, sepse patëm disa ndërprerje për inkuadrimet e drejtë për drejtat dhe kronikat që i ndoqën. Keni përshtuar diçka? Sepse vetëm disa çështje pa i diskutuar, po nuk kam diçka të veçantë që do duhet të shtoje, por që seriozisht sot është një ditë e veçantë për Kosovën, për forcën e sigurisë së Kosovës dhe për fund do doja të uroja të gjithë ushtarët e FSK-s, oficerët të cilët me mundin e tyre, me sakrificën e tyre, kanë ardhur këtu, mirë po nuk do duhet harruaj se deri këtu që kemi arrit është një sakrificë e madhe dhe një falënderim i veçantë shkon për
ish ushtarët e ushtrisë lirëmtare të Kosovës, të cilët tashmë nuk janë, por edhe këta të cilët i kemi sot aktiv, të cilët janë në gjendje që në çdo moment, në çdo kohë ta mbrojnë sovranitetin dhe integritetin territorial të vendit. Kemi shumë pyetje tash, me zoga thotë a mund të blejmë armë të ndryshme, a duhet më rrit pagat e ushtarëve, dhe pasi tash do ta kemi ushtrinë tonë, a do të zvoglohen trupat e NATO-s në Kosovë. Dhe shumë pyetje të tjera. Besoj që këto mbetin për të parë. Shohim në të ardhmen, mirë po tërthorës e thamë se bashkëpunimi me NATO-n do të jetë edhe më i thelluar, dhe në momentin kur tash Forca e Sigurisë Kosovës ka marrë karakter ushtarak dhe është specifikuar edhe në nenet në ligjet të cilat janë miratuar tash, ajo do duhet dhe do të shtrihet në tërë territorin e vendit dhe natyrisht është NATO-ja e cila përcakton shkallën e rrezikshmërisë në Kosovë, se duhet apo nuk duhet që të zvoglohet numri i ushtarëve të NATO-s. Mirë, po unë mendoj që NATO-ja do ta zvogëlojë numrin e ushtarëve të Kosovës për shkak se tashmë 5.000 trupat të Forcës së Sigurisë Kosovës do të jenë aktiv krah për krah me ushtarët e NATO-s. Po. Atëherë zot Islami, faleminderit për intervistën dhe kohën tuaj dhe ju dëshirojmë punë të mbarë. Të nderuar shikues, kishte të ra për pjesën e studios së hapur ku diskutuam rolin e Forcës së Sigurisë ushtrisë së Kosovës. Atëherë çndroni me ne, pas pak janë lajmet orës 9.